Historia e këngëtares kosovare Tuna Sejdi me Patris Berishën është përfolur prej shumë kohësh në mediat roz. Çifti janë aluduar gjatë përndarje dhe ribashkime, ndërsa së fundmi Tuna ka trazuar përsëri rjetin. Ajo ka publikuar së fundmi disa foto të dëmve të saj në Insta Story, ndërsa në fund e përmbyll me një deklaratë pikërisht për baballarët. Baballarët e vërtet i mbështesin fëmijët e tyre pa pasur nevojë që t'ua thotë ligji që duhet ta bëjnë. Thuhet në postimin e shpërndar nga Tuna. Ndërkohë postimi i fundit në profilin e Patrisit është një foto e tij me Robert Berishën. Ndërkohë, megjithëse nuk kanë bërë një deklaratë konkrete për raportin e tyre, vlen të thuhet se Tuna dhe Patrisi nuk ndiqen më as në rrjetet sociale.